Po kaloja një ditë atje nga zjarrfikëset dhe ky zjarrfikësi ynë po i mbushte mendjen Lutit, shokut vet, që të vishte një fustan, sepse e kishte blerë gruas e donte t'ia provonte Lutit një herë. Imagjinoje. Ftoj në skenë zjarrfikësin! Ama si je mirë? Ça bone ti? Si kalove? Mrekulli! Të pashë në televizor, më ke pëlqy shumë. Për zotin, si kisha dalë? Po mirë ai aksioni, aksioni. Jo, se më futi në siklet komshia, më tha sytë grus. Ça i tha mo? Sa i mirë je kështu live, tha se në televizor s'del gjo. Tha për ty mo? Për zotin e mo. Po xheloze gruja? Po Ça thotë jo vlla? Unë pashë në aksion mo që kishin vat kishin fik një gjë. Pa ça aksioni ne me e. Isha me Lutin, tu la makinën e grus Lutit. Po laj makinën e grus Lutit? Se ka makinë gruja e Lutit mo? Po ç'makinë ka gruja e Lutit, as ka biçikletë n'shpi o vlla, po e kishte pru i shoqja vet ke lagja, edhe i kishte thonë kjo, e ke prej meje i të lame falas. Me mu e me Lutin. Latë makinën ju për ta qeras ajo me? Për të qeras shoqen e grus Lutit. E latë makinën mirë ju? E la makinën aq mirë, po kishte i problem, kishte xhomin mrapa hap dhe ja mushi me ujë mrena. E paskeni knaq me fjalë. Fillum tu bo llafe o vlla. I thash kështu e lajmë ne zjarrfikëse vlla, mrena jashtë, ça me bo tashi. Shumë mirë i ke thënë. E. Ra telefoni apo? Ra telefoni mo vlla, e, ka ra zjarr ke i kazino. Zjarr kazino? Për zotin. Shumë interesante paska qenë. Ktheva kokën, Luti ishte zhduk. Ku iku Luti? Luti kishte arrit para zjarrfikësve ke kazinoja, ishte tu lujt. Jo mo jo. O, mu më thu ti? Mirë kjo, po na bëhet ferrën e gruja vet. Më merrni edhe mu në kazino se s'kam shku asnjëherë. Gruja e Lutit? E. E morët ju? E mora mo vlla, po e lash sipër zjarrfikëses, ke zorra. Pse? Se më tha mu, po deshe ti, tha, unë ulem dhe ke preni jot, se kam besim. I thash, ti ke besim ke unë, po s'kam unë besim ke vetja, ma bëj hallall. Po pse s'kishit vend juve? S'kishte vend mrena, A pra, vlla. se s'e kuptova, thuj s'kishit vend. E, nejse. Na treme. O, vlla, arritëm aty. Arritët atje, ha? O, çfarë tymi e Po çfarë pse kishte rënë zjarri një, pse? Kishte ra zjarri prej njonit. Kishte qenë tu u martu dhe ishte mërzit tu u ly gruja vet nja 16 orë tu u ly, tu u zhgry aty. A, po bëhesh gati për nuse, ha? Po zbres poshtë i çik, po rri me çunat. Me çunat ishte kazinoja. Dhëndri kishte shku në kazino? E, kishte hy mren ke çunat ai, pritsin të gjithë o vlla, të gjithë pritsin këte që të hypte lart me u martu, ky rrinte tu prit jackpotin. Jo, mo jo, dhëndri? Dhëndri o vlla, të betohem. E kapi jackpotin? Ça kapi jackpotin, kapi skafandrën e Lutit. Të bet... Ore, le mo. Nese, i moment, jo mo vlla, ishte mërzit gruja këtij e kishte zbrit poshtë. I kishte thonë, ça po bë? Unë, i kishte thonë ky, po djeg shaminë e beqarit me shokët. Ku, te kazinoja? Te kazinoja. Mi, i kishte thonë, ajo ta vej unë tamam flakën te shamia e beqarit. Ja hedh këtij mrena në xhaketë, pff, vrapit ky se mos u digjte, gjithë kazinoja flakë. E kishte vënë dhëndri domethënë? Flakë, o vlla, e. Takova njërin, thash, ço, ik! Ça ço, më tha, ço ti, tha, se unë kam 5 ditë e 5 netë këtu mrena. Në kazino. Kazino, Po kishte lënë leshtë, po të them, o vlla. Po. Mirë kjo, po shof i gru plak. Po ti mi nona, ça po bo, i thash. Unë tha, prita shoqen time. Po mirë, thash, ço, se ka morë flak, do mori flak gjithçka këtu. Shumë mirë. O, tha, më flak se ç'lash pensionin tim dhe të burrit tim, tha, s'ka për të morë, tha. Le të bëj ça doj zjarri. Flaka. Ajde, nona, ajde. Mirë kjo, Po kthehem këndej dhe shof njoni mes flakës që lute kompjuter e thoshte, po janë lekët e arkivolit më, për zotin. Lekët e arkivolit? Sa turp, ej. Sa ishin, pse lekët? O kishte lënë babën jashtë ai me gjithë kortezh, o vlla. Jo mo jo. O të betohem që po. Mirë kjo, po ke fillimi i sallës ishte njoni, njoni që rrite kështu. I thash, o vlla, dil o vlla, se do mori flak gjithçka këtu. Nuk dal nga këtej, tha, sa pa mor flak gjithë kompjuterës, se më kanë shkri. Se më kanë shkri? Ai lekët, o vlla. I imagjino, e, kompania vetë nuk ja hidhte lekët në llogari bankare, po ja hudhte direkt ke kompjuteri. Aty ku punonte, ë? E, lute aty ai, o vlla. A, si është ky bixhozi, E, më mirë se thash A, e fikët zjarrin, mo? Kush e di ça do bëhet, kur kthej kokën shof Lutin, tu lujt. I bi te kompjuteri shu, bup. Bup! Ça bo më thash? Ha më thash, si dole? Aq mirë dola, tha, se jam direkt për plazh. Edhe brekët m'i morën. Bravo i qoftë. Luti. Zjarrin e fikët apo jo? Prit or vlla, vjen menaxheri, thot, a dilni pak jashtë se do llogarisim sa fitum sot. Ashtu i tha Luti, më llogarisni pak ene mu. Ça kishte çakmak e shkrep se bombla gazi me vete, hiç ku ke fundi kazinos. Pff! E vuri flakën prapë? Jo i vuri flakën, po aq shumë mori flakë sa ju betohem që doli në darkë Zelenski në deklaratë, e ka bë Putin. Ju betohem që po. Kjo është kulmi. E, ika unë tashi. Ku do ikësh ti tash? Do iki ke shpia Conit. Pse çka ka atje? Se morëm një nga ato automatët atje ke kazinoja dhe kemi bo në shpi. Tashi mbi radha mu me lujt. Hajde ma, hajde. Ika, faleminderit, faleminderit.